Shën e ku mbajt premtimin, puna prap. A për të veni njësë që këtash, për të me pasë njërë një të kemë. Dhe thanks shumë, se a prema në ekstra, më ka vëqyrën e porë. Në në vjeshtë në ekstra, në ekstra. Përdo. Falim djerët. Është të bëqyshëm si dhanë edhe shohu që të këmë zgjede dhe njerë të akem është që përdu ma shumë më shliru me ty, apo këptën, përdu më një ma shumë të shta vetja me ty edhe më një ma rehat. Gjithashto dhe unë, ndjerë mirë. Edhe falimderit që ma ke pranua për takimin dhe këmujt edhe me ma refuzu që të këmë bëqyshëm takimin e parë. Ja, në marë, takimi e parë më ka pëllqy shumë, për atë punë në i vetën shumë shlirë me ty, më pëllqen shumë si qik. Edhe për atë arsye, kom qef me pas takimi me ty. Falim dirit, shum. Ja, për do, ja për ishën pak shtu. Do me thonë vich pak, a? Që me një qef? Banane vëlloj për kom qef, edhe pak... Okej, okay, që. Që se t'ni mojën e përni. Po të rrës. Okej, okay, thanks. Po, fëmë. Këllë me shumë. Shtu e arsi. A pëdën që si të rësan? Që pëdën? Që pëdën? Që pëdën? A ta marrë një që pëduan e? Që pëdën dhe? Ose për ti marrë që një ka një? Të pëdën e mojë. Me bojë me miksa? A pëdën me dvojë të medë, vëqë në që ma të pojësht? Që kam me të rësan pas morën? Ja, mirë që. Mirë është, okej? Kështu. Për du me të vetën që a jetë unishëm shlirëshëm e mu, a halo je në atë si takimin e parë që e ka, e në konë nërmallë dytë me me shumë emocionet dhe me tonë. Jo, në sërësisht im kanë një vetën shlirë. Për në me? Po, halo, që më pëlqenë, më tërhekë shumë, si fizikisht, si... Okay. Të asmi, si fizikisht, si me... Me mendja, do përqë përshtatëm shumë. Do me thonë, e kini po takimin e parë në shpe? Përna? Qa të tha moma? Ja, që pisë të më kam përzirë, më me kom përë. A ju, a? Po, që farë mëndimi kanë shpia jute për mu? Do me thonë, ju do kështë djali mirë. Do me thonë, ata nuk njofim prej gati që është njofë one, apo këpëtona, ama ju do kështë djali mirë. Esenca që të veta për që a tha mama është se ju në Gjakove këni mdo këtë atet që nuk martoni jashtë qytetit, vish mes vete, kështu. O, është të vërtet, se një banë Gjakove janë pak si të mbyllën. A, e që shpëtë me marë ti tash nuk se me qënë Gjakove? Po, tash atë e fatit, por nuk i dijet, apo këpëtan. A, do më thoni të provu përsh... fat një. Në në e më është, si më thonë, pi ulqinit të mbartu në Gjakove. Apo, do me thonë e pas një thim okullin familjarisht. Po. E që ata nuk në pëngon hiq, kjo punë edhe ka një përshtip dhe shumë të mirë. Po, më përgjësi kështu si qike më përqen shumë. Jo, për një me se Gjakova ka shumë sene tradicionalet mira dhe për një me, a i ki po që shi vesh një ditë që shi një nusët. E një me parë zotin shajan qëtu që e apënoni kështu. A i ki po... Dimi ata? Po. Të e nga detet, dhe më thonë djetra. A më që intereson nga si kena, a vetëm që është si gati keni. Dhe më thonë një e keni para po distancën, shumë herë. Po, po, përgjësi unë e kështu, a më thonë si jam forti ja deteve, si sa. Jo, mu shumë më pëlqenë sane tradicionale. Po, a? Dhe më thonë që më ju më fokusu që e dje dhe që është vishni, a më këtonë. Po, është shumë më vërte. A më për një ma shumë interesat, të që si me marë në avion, të që me thonë si. Me krah, flutoha me krah. Me krah, do me thonën. Unë për vete, për shumëll, nuk e kom problema atë detën të kështu. Kom marrë, si me thonë, darësën vogën, rrëti familjarë.
më shumë pëlqejnë se më thonë pushimet në shëti. Apo? Do më thonë një njëre më shumë të që banë aventura, apo këpëtonë? Pëlqejnë aventura, përgjësishtu. Po, jo, përmëndoj aventurat më shumë pushime, a me të këtë më përgu, sa në të reja. Nice. Me ty, ma më përmëndoj që më shumë kalu shumë mirë. Sa? Në shta që tukë më përshtot, në shta si te pak a shumë. A ki pa përshamu, zdi dohoni më do këtë qepin. Una po. Edhe, a ki pa një sonë që nuk e dim pëse e dënë mas shumë këti, a ki pa? Edhe, së mundër si më thonë pa to. Normal. Okej, për du me ta bo një pytje, ta shte ju më ledhë diqysh me të vetën, se ta kemë paru konë për një menë, se u konë normal është një njohja, po këptan pak ma shumë se sa në emision. Për du me të vetë që qovë se Ta kim një parë më ke thonë që më s'kjo më gjelo. Me raste, po. Me raste. Do me thonë unë qovë se... Normal, kisha thonë qovë se kisha ardhjeri të një lidhja, po kuptar. Qovë se unë i kisha vazhdu karierën. A i shekon për kras i karierës, a i shekonën një baki që do një grupë të ishë normale. Ja, që. Po dje punë aty, unë e mënoj për një të ardhme matë mirë. Shumë matë mirë, edhe kisha për kro. Po ashtu... Shumë. Po ashtu mu ma mërmen, ja? Po që unë e bona një këngëtore e famshme. Edhe që ta është mu në videoklip më duhet me mështi djem. Qka, kishore të dhe gjelozia e qkjo? Qo, ajo është punë, a kuptën? Ajo është punë, normal që s'jam gjeloz aty, po... Kam që më punë edhe prezent të dhune, po kuptën? A po edhe prezent, aj, shtina videoklip kejt, ishë stanin. Po unë e mëndoj që njes mas njes edhe unë mi pas, të më thonë, biznis kështu, për më bu biznis, më nëjë që më kisha përka shumë, se pas do burit sukseshën, më nëjë që qëndra një gru e forë, ose një thamë e forë. Normal, normal, është ali më këmë kërë. Shtu që e pas tani për krasë, që ose, ja, do me thonë nuk të gjelozë në qëtë aspekt. Ja, kja punë, apo këmë të një punë. Po, ta shti gjdo herë në punë linë gjelozia, a vëdhen. Do me thonë si të mësë këta njerës që e kanë ondër nështë ta me posë një karierët ma të keshme? Tash, nuk mëna me të si më thonë me të përmtu, që nuk jam gjelozës e kështu, po... Do me thonë njëtë, sash, okej. Po, mu ma mërmenja që me kalimin e kuës, ma mirë me alon kuës, në përgjësi, edhe shënë, do me thonë, partipi jam, ose sa jam gjelozës e... Si ta mon puna me s'më konë pak gjelozës. Pak, pak. Po të e se ta një zdi ta kode është një asko, vëdhe. Shka të është të më thonë. Shka të përqenë të unë? Të te. Do me thonë në... Shka të tërhek, ma shumë, si më thonë të unë? Po të qëta është... Menoj që... Tiri qëta është kom veç tërhek e fizike, apo kupto një unë... Apo këpëta me qujtë si një loj ndjenja? Pëlqim. Normal se ndjenja të në të mdoja, po pëlqim. Okej. Nuk e din, është ta syk. E shpeshëm thojnë në kara... Si të kisha thonë e atë mja, mos të duhet. Shumë, e kumë likët, apëdejnë të në thonë shumë vetë, si me thonë... Kështë të diqyshi, i ki sytë të nditën, si kur mu që qëta është prej gjume, diqyshi. E kom tipin, qëto. Serizesh, dhe me thonë, edhe je person shumë tërhetë, apo kuptonë? Je person tërhetë. Dhe me thonë, ti më nëshme bo, ti më nëshme bo një thamën për veti, amon nuk i din do taktika, për me bo shumë shpejt një thamën për veti. Dhe me thonë, potencialit i ki me bo një thamën për veti. Më ndirë Ma s'pojë qëmë bukër për dove, sërëzisht. Falemderi, të dhe ti. Që kam të rekë të ti, qëtu... Qa të rekë një me dëone. Përveç pomis fizike, sytë që ta këmë cekë herën e kalune, edhe bust, do fiziki shumë tome. Falemderi, të shumë. Edhe... Shdi pëse më gjallë emocion, shumë kësha posë që. Të më thonë, shijen tona, vendikë. Shien të eme, poj shien të përvoj e shien e gjasojna, dhe si që kom shumë mirë. Po, këta, përvoj. Si që... Njane pi përvojna shien që kena qëto tani, për ato shien po vëllë poli ma vonë. Besoj që është herët. Herët, do me thonë mu nga mjallon kohës, edhe koha nga bjen nga qien.
Por si di, është shumë e vërtetë. Domethënë, kom gju ma herët që, domethënë, të kjo Luqeni ka pasën, ka një katun. Edhe qëta është shpia ta janë nër ujë, ka në dirë që. A, që që puna? Po, është, Luqeni domethënë është artificial. Edhe... A përdim, po du, se ti tek Gjakovore dhe po du me ma dhonë ti një shpjegem, a po kuptan? Prej, falendejt shumë. Shumë falendejt, le u shëndur. Shumë falendejt. Falendejt shumë. Është një qeni artificial, dhe më thonë, prej është shumë e vërtet është një katun aty, thujnë që ku të bje nivelli ujit që jetë edhe është e maja... Kulmat e shpiva. Po, maja gjamiës. Pa zotë. Një qeni artificial. Dhe më thonë, kjo pas ka Coca-Cola, dhe më thonë, në katoni olt. Po. Qa që ka mujtë më kryu edhe kjo një qeni artificial. Kjo të lidhë, dhe më thonë, me... Lidhë komplet me deqane, me gjafove, me heje... E, du me thonë, kjo Luqeni kanë bo njerës, apo? Kanë deshtë vetë më konë të në ruja... Jo, nuk kanë bo njerës, prej të reshë, rëshio, du me thonë. A, okej, ka qenë vend i ollë, edhe tani nuk ka posë ku me lëvizuje dhe umbledhë. Umbledhë me lëvizuje. Okej, du me thonë. E sa të përqenë deti ti, për shumë? Deti, du me thonë, une kur qëkejnë deti, shumicë në rase, mas shumë ti në bja me nejtë në pishin të hotelit, se sa në deti, apo kuptan? Nuk e di, në ashtan, nuk jam një njeri që kam qef me bo diqka kur jenë shumë njerës, apo kuptan? Mas shumë ti diqysh ambientuna me njerës që i kam 2 vetë, 3 vetë, apo kuptan? Mas shumë nuk kam qef me bosh, po, du me thonë, nuk muj mu ambientu me shumë njerës. Për shumë, venet e natës fort nuk i kam qef. Diqysh kam qef me shku, dhe me thonë edhe tani nuk më rrit as 10 minuta. Apo kuptan se ja nisëm dhjetë fryma, diqysh më vjen, a bëjn palidhje diqysh. A kështë që mas shumë, dhe me thonë, okej, po kalli pak të jetë e natës, pjetës natës, dhe me thonë, ma mire kisha propozu me shku më Brezovic, ose më Bog, edhe me morë një vila, apo me pjek mesh, apo dhe... Me bo qëllë. Sana, me bo qëllë me shuk që i kam, apo kuptan, ma rejtit ma ngosht, sa me shku më lokal të natës, apo kuptan edhe më konë edhe njerës pa njëfë shumë një në nësiklet, në këtë se. Mu, qëtu, më përgjësi dhe më thonë, më përqen një jetë anotës. Më përqen shumë jetë anotës. A, pas mi me posë konflikte, pra, pas i të përqen një jetë anotës. E përfarej, po, jo, se më thonë, gushma është. A po? Po, pja prishim baka? Pja prishim, se shumë është orë një ere mirë, kështu që se kom jetë me lohë. Kështu që kalëzëm në isen për vetën. Sa veta jeni shpe? A ki motër vla? Ate ja. Ne jena 4 fmi. 2 motra, 2 vlazen. Krejt janë të martu në domë. Dhe me tëmë veç të pasgarë me gjithë fatin e jitë. Po, shumë e vërtet. Edhe shpesoj që shumë shpet në me gjithë. Kom qefë për këti emisionit mes me dalë single. A jo? Ja. Dhe me tëmë tja pas ke vënu e kështu të soku, na? Ja kom ndu syne. Veç ishalla nuk ndron men edhe nuk ndron partner. Paj, të ashtë si dijet aty, po... Qështa... A di shqithon... A di qështë o veni bot ku veni, po ha. Unë manoj që... Na dy... Kena shumë... Si pi vjetë një shpreje, si më thonë shumë kimi. Shumë kimi. Ku po bazojsh se kena shumë kimi? Do më thonë si më prapa s'kenë. Shërëm në sikur, pari që. Si më prapa s'kenë, si në takima, të nësare që të këqyrin sy, e më gjallë emocion. Seriozisht. Unë me të kaldu drejte nuk është që kam që të ndjenjë njërë për nërë, amo që vëse, do më thonë që vëse që këtë ndjenjë atë tu apritin edhe japin ko vitës tonë, atër më një gjallë dhe të mija të pësoj. Mu ma më rëmëllën e që... Apo këpëton, po du me thonë që pëse je një tipi durushëm, apo këpëton, qa që me duru për një person që ty të pëlqen që mu këthu edhe ajë njëjtë, si kur temi po së do ndjenja, atërë du si të pritë. Unë t'i kumë po edhe takime tjera, se t'kumë për cilë në malë e kumë po emisionin, po për atë arsye për bazona për thonë që... se mu për bazona në takime tjera, s'kom që atë me full për tjera, po... Okej. Në takime tjera, do më thonë, nuk je kon qka që shlirë. Nuk je kon e shlirë? Po. Nuk i dokë si... Mu ma mërmëna që unë komenta... Na të dy, kena me nëzërë të mirat e njëni tjetëri. Normal. Qëpëse na në takim kena me sjellë negativitet, atëherë, do më thonë, komplet në takimi ka me që një koje komplet tjetër, se ju një koje, qëpëse del një djallin një qikë, po ka mu këthy një...
koje që kina më konë armit që s'kina me deshme pas një unë në fitër me si. Jo, mu s'ma marrë mëna që vjetë punë dhe atë. Po jo, po du me thonë, apo so, këtë? Unë e shoj pe, apo këpëtan, e shoj situatën në dhe shoj... Puna me mirë është me, që me thonë, me zotru situatën, apo këpëtan, më s'melon as, me deka, me te kalu situatë, apo t'jesh me nejtë në kontrol situatë. E ti, sa pëshot ashtë e? Me një lidhje, ti a, ki qef më konë dominusa, apo? Kontrolu... Unë e jam dominusa, ashtu kështu, a më t'jeshtë. Kom qef, nuk e di, nuk ka puna që kom qef më konë shumë dominusa, apo këptan. Do me thonë, nuk jam tip që kom qef me dominu pa shumë, po t'jesh kom qef me majtë një stabilitet, një lidhje me pas një farloj koalicioni, me thonë, apo këptan. Një loj bashk bisedimi, apo këptan që me pas një kuptim, apo këptan që edhe ti mu kuptu, shaka me bo one edhe ti me më kuptu mua dhe unë e ty, do me thonë, apo këptan. Normal, biseda, do me thonë, te... Që mus më pru, apo këptan, mus me pru diri te një negativitet, për që, apo këptan. Jo, që ju mus më kuptu me fjallë. Me marrë veshje, do me thonë gjithë dhe qdo sa. Normal. Shtë që menaj që gjdo... Te një qef menaj që një lidi ma e sigur të është thjesht më konë një që respekti. Do me thonë që fëse s'ka besim edhe respekti, pa t'jova duje dikon kur, do me thonë, nuk ki besim të aj, apo kuptan edhe nuk mundesh çat minutë që nuk ke besim ti as respekt ti s'mundesh më ia dhon. Do të thosh ti imponohet apo kupton që as respekt s'dhe mi dhonën edhe me dorë. Unë për veti i besoj njerëzve shumë përgjithësi. Po çto kam pjesë domethënë që besoj njerëzve shumë. Po çatu që e marr vesh si më dhon çfarë ti i josh ai. Po bre baki po çto të shku tu besu. Tu e marr vesh çfarë ti i josh ai, çfarë ti i josh ai po plot. Zgënjesh, jo, normal ajo. Edhe zgënjesh edhe tani nuk ki guxim as me kap një lidhje që se më një herë më nën atë senin e ke që okay, ka menduar dha peç ky sen shumë ka ndodhur mua më përpara. Unë e kiqja të frikë. Çfarë po unë e kam një mirë se normal, e kthej kryt mas, po jo shpesh, po tani e nuk i mendoj. Amo 4 minutë që e kthen kryt mas dizi sunë ktha më para. Nuk i mendoj se më dhon. Nuk i mendoj sana që më kanë thonë sana të këqia, kuptan, nuk i majnë ma. Ka të rahtu shemë dhe më ka bua, kuptan, i majnë ma në vështë sana të mirë. Qëta kom... Një arzina, qëta i nga bom. Ka me nga të rahtu dikësh, ka me nga bua ta, kena mu këpy, kena mu qënë kom, kena me roa pet, kena me dhonë vullnet vjetës, apo kuptan. Qëta është më janis nga për një sen të keqë edhe mu, me thonë, okej, okay, s'kom o vazhdim atëherë. Jeta e personin fjallë që të ka pru të qatë gjendje, ka me vazhdua, ma pëse ti me ro për ta, ose ajo me ro për ty, apo këpër? Ti është, unë e menaj që mrekullia mas shumë të zgodë një ditë, dy ditë, mas ditës ditë, apo këpër një apë që i personi, mos ki mu konë dhe një 4-5 ma i për. Zdo mrekulli që thua në zgodë 3 ditë? A të unë zgodë vishë një ditë. Ka një rast një ditë nuk zgodë që me mu tikë me dollë qatë ditë e arroj krejtë. Të zdi unë për vetë që ta kom keqë që të tashë dhe pojës. Do me thonë ti po vuj isha. Me vuj. Vuj, vuj. Nga është edhe vuj, si vjetë. Në një po apja përshim bak? O, me qëtu vish pja në reqë. A për të përqen ushimi? Shumë. A për të ndishka tjetër me vi? Unë tashë edhe adet, do me thonë tashë që vish i reqë ti ushqimit, po të bëke prej qytetit Gjakovës pja një që diri ka. Qatë shumë sheshëm, se më konë nuk kisha insistu më ardhë dhe njëherë, apo këpëta një vend që së përqenë s'ki përse me insistu më ardhë dhe njëherë, ama thjesht për me më kanë lojë shumë brisat mira edhe thjesht dësha me po dhe njëherë që t'li qenit. Nuk e di. Unë e thash, ishtë një vend që po të jep ke energji. Një maru një shpish të? Po, ama jo menedjer. Jo menedjer. Ti që ishtë menedjë verës, apo këpëta. Do me thonë, lokacionin e Ulqinit, ti me prue në Gjakovë. Ishtë me prue në periferi Gjakovës. Shto dhe mu, unë e vi shumë shpesh, po, unë e vi shumë shpesh sërëzisht, edhe po të vi këtur së e në thejnë, si me dhonë kujtime të ullqinit, në kështë deta, vëdi, ali që, po, në thejnë, do me dhonë thejnë do kujtime, do, në përgjithsi, kujtime të bukra. Normal, edhe nuk përse që kujtime po të qef, si janë këtë vend ka që bukur. Po të qef marë prap me ty këtu. Ama shumë, në ekstrem, anë i mirë, që që, për e mani, Dhe me thonë, tre mujë verën qëtu kisha najte. Edhe e ti që isha stabilizu me jetesën e qëtuit për një det, asë një det, jo. Dhe me thonë, njëstrit isha që mësi njëri tjetër, apo guptan. Eza, sa fmi për shumë këtë qefë mi posë? Sa fmi këm qefë mi posë? Unë e për vetje, gjallë kam, po një du shumë qikat. Po, një du shumë. Dhe me thonë, desë mas qikave. Kisha posë qefë mi posë, një gjallë,
edhe 2 qika. Do me thonë, qefi jam të asha, më kuptar. Që gjeta edhe dishka për Barcelone. Do me thonë, s'kom qef avdin, motra mu kom pa motër, edhe shu. Vlau pa motër nuk bënë. Ja, zbanë. Nuk bënë, vërtej që zbanë. Edhe unë e kom motra. Non stop e kom përkajnë e familjes, sidomos motrave, se motra bën shumë për vla, edhe ti ki vla, sa di une. Po. Jeni tre fëmijë, po? Të me thonë ti për shumë mirë e të ditën. Ti pra në punë, të me thonë ki që edhe ti tre fëmijë, po? Po, me linosin katër. Gjithë kur të ma bën dikush, ju tre fëmijë, atëm po, me linosin katër. Katër fëmijë, dy djeme, dy qika i. Shama, më shëtë në ime. Falimderit shumë. E, kështu pra. Do me thonë, ti më duke t'ja pas ka njës me të qiu fort buka se... Sërëzisht. A nështë ta, a? Sërëzisht po, po. Po, mu se vje marrë, do me thonë. Po, asë mu se vje marrë, po, po kom qef me fol me ty, ta në bok hokur du, po. Nja kina me shku edhe me një lokal atje në Shishabark, aty ku e menaxhe... Kujna konën edhe takimin e para. A, do me thonë, qëta është pipika ma mirë. Hajna buk, shkujna tani pina për qef, apo kuptonë. Se diqysh, apo këtë me shku aty direkt, që që këtu përshu mi ratu, mi pak, apo stabilizu me njën i qetëri, tani shkujna atë. Edhe bojnë pak mua vet. Tani kujna bua vet, kështu. Po, i kom do pytje speciale. Po, a kështu që rruj pytjet. Falimderit shumë që erdhe, të ndje shumë mirë. Edhe prej ti e falimderit për këtë dorë shumë shpesaj, mirë. Shpresoj edhe besoj që i ndo shumë e knasne. Shumë, në ekstrem i ndo e knasne. Si me mu, si me takimet, si me gjitha. Në ekstrem, falimderit shumë për dorë, të ndër me thonë uko një dorë, këtë një pritje shumë e mrekullush me piti e kështu që shumë falimderit. Shumë përse, edhe gëzuhet. Dishysh si e mësin ciklet në i sen? Jo, në ciklet nuk jam, dhe që pak të kom emocione. E të karo pak disponimi? Pa, po, pak, po, da. Për? E të shadar të me të vetë. Ku marru me të vetë takimin e por. A kina i hobi të që i ki qep një ru? Hobi? Do me thonë hobi unë e kam... Do me thonë e kam hobi... Do me thonë unë e profesion e kam fakultetin, mjekësis. Hobi kënina e kam muzike. Muzike, na? E, mërëna ditës, pashama. Shka bënë ti? Mërëna ditës. Ose shka ki qefë në bërë? Do me thonë, kur kam nga rëkes, do me thonë, të emisionit e këtu, shkojmë komplet, do me thonë, komplet ditëm shkojmë Prishtinë të anë, Prishtinë Gjilan. Do me thonë, se jam një njëri që partë, bile, pashku bile në Gjilan, dhe që së mbonë në rahat. Amo, një ditë, qona më nxez, e në reqi shtratin atë, qona i loj dhomët, i në regulloj flok, dal pi kafe. Në fakt, dhe vishna, dal pi kafe. Masë që dal pi kafe, këthena vinshpe rri me djallin, dhe me thonë se që atëherë edhe qo djallin, masë këthena pi kafes. Po, e kalem me familje. Dhe me thonë, kur ta kam një kohë të lirë, që kam të nditën të shpia, dhe me thonë, kam të shto. Ka njëherë qona një në dë, apo këptan, që vëse kom pas në ngarku me ditë ma hershme, qona një në dë, tre që më zen ka njëherë, apo këptan. Edhe mu shpesh, dhe më tonë se rrinë natën dhe i vonë, shtu. Po, apet sapet... A rrinë vonë të dhe i natën, a? Po, rri, po apet sapet qonë e jenë, se tojnë kush qo atëherë, di ka të dina faka. A, po? Nice. E, të shtu balam. Më tonë edhe në mëzumë një dhe akshamin, dhe akup. Disha me të vitën që a mund është me më aboni për mledhe prej dë takime, edhe pse nuk e ti pse për të shatë dhe qështë karo disponime. Për mle dhe për... Jo, nuk ka qëmë karat disponimi, po jam qëtu, jam i qeta, ku të në përgjësi, se takimin e parë një masë sërës është këmë pasë emocione, po emocione njërën pozitive, po mu ma mërmenja që takimi e parë ka shku shumë mirë. E takimi dytë që i knaqëta? Jo, nuk ka qësë jam i knaqët, po njërë është kanë tu... Si më thonë, tu afsu... Tu njoftë, tu njoftë, tu njoftë. Tu njoftë, tu njoftë, tu afsu e tu afsu. Po, si natyrë kështu, jam tip misterios. Unë s'di
Për shembull, çka ke arritur me zbulu ti pimeve? Kam zbuluar që një njeri shumë i urtë. Domethënë, një tip shumë i qetë, domethënë ose bën onë nervoz ose s'bën aftë ti apet kimë ne që njëri i qetë apo kupton kimë prit deri sa të stabilizohet gjendja jam, tani kimë anis apet njëjtë shekonën. Nuk je tip që nxit debate, apo kupton? Thjesht je tip që e përmbyll një debat, nëse kimë dhon një koment thjesht edhe apo kupton s'ke qef mu përfshin situata që duket që s'takojnë ty. Shumë e vërtet. Unë kam qef kur të foli, kam qef me fol me vën edhe më mundi dhe më thonë zoni. Apo... Tu një zoni që falë matë modhe. Kom qërë... kom qërë më mundi zoni se më thonë... E kom një të keqë se... është keqë mi të regu të këqijat, po... Fjale në fundit, në është të thonë por. Apo... Po, duraj... O... A ma ke po, kur të atësh fjale në fundit porën, tani... A ti hova me të bëru, ke përmlidhë me të porën. Une... Përdo. Thank you. Unë jam shumë i knaqen. Për ime? Po, allë, si takimin e parë, si takimin e dytë. O, është e tjetëra që... A kime mështime kom... me mësu rëjën, a ju? Rëjën, po. Ta di bile, tu shtërona. Po, dush marë pak më shpesh në gjako. Për me mësu rëjën? Po. Ose ta mësu në rëjën tam, ose ti tonë? Gjilani e ka, dhe me thonë, një dialekt këtë tjetër për gjakovës, po, po. Gjakova veçan me dialekte. Është si më thonë, është pak problem mu adaptu me kulturën e Gjakovës. O problem, nuk e di. Mu ma mërmene që ti ku të shkën ambient të është me dhenë. Unë këmë zbëllu të ti se... Pas këmë zbëllu të qka të rejse. Më të në të zbëllu. Normal, na i në dollë për më një fëllu. Me zbëllime, po. Edhe, unë ku me arritë, si me thonë pak, se ti nuk i vë shumë kështu. Po të në muan distancë. Po. Nuk është që nuk shushnë është me gjithë kanë. Në muan atë karakterin tonë. E ki një karakter shumë veçanë, do me thonë për këto. Është një sen që më falë që ndërprejta, do me thonë, e kam një botë temë, në kuptan, që ofse s'muj me fillën e qatë person ose qatë shak, me thonën, nuk moj dyqysh asë me dhonë respekt, ose najsan, që ofse nuk moj me, nuk një e tajsion e dyqysh së di, apo kuptan, nuk moj me dhonë ma shumë shëshni përveç një të falin. E qëfar karakterit për shtatë të ty, se me thonë, ose si imaginar? Kisha si... thonë mu për shtatë një karakter ke ndryshej për temës, për qeft. A për shëshni, kisha thonë më që është dhëtë më konë në Siona, apo kuptan, se ndryshe dhëtë më ujna më marrë vajtë. Në horoskopë... A di pse, se di qysh mi pos të deport mi pos të në të njëjtë, asë është interesant. Abden, une me zbulu pak për karakterit tonë, tipit tamë, apo kuptan, edhe me bo një meks. Në horoskopë, shtu shka e? Prisjapë. O, ka rëzikshme. Pse rëzikshme? Jo, pëse si jam vidim pak kërë i forë, se... Dhe me thonë edhe kjo bohe viralet, apo kuptan që jam pak person që kom gulli, po... Ka problem, që kjo, ja? Unë mendoj se në atë dy për shtatën, si në karaktere... A me nënë ti, u krye e punë? Ta shkujë me nëjnë jam. Izë më stani. Unë me nëjnë... Belon, a me nënë ti si të thonë kështë? Qa me nënë ti? Se jem të ngu zonin, shka për falë një. Unë me nëjnë se, që se ka takim të rejtë s'ki mo, unë me nëjnë s'me nëjnë. Ja qënë të mama, ja se qënë hiqë. Qërë, pak o herët valëm një shumë. A herët një shumë. A me putë, këske herët. Një e shumë pa në për ilako shtë në për... Ja, ja, në për ilako. A ty që shpeja buaj? Po, të im, humar, urna. Që që shpeja buaj? I thiri mame në emision. Po. I nëftoj me erëzën. Po. Atërë... Ajo nuk ma prish, po ma mërmene që kom i pëlqy. A ne, a... I bën iftes publike mame së marrë në emision. Eftoj nanën marrë në mision It's My Love, mi njëftu Erzen, me cilën është shumë një qikë shumë e veçanë, edhe ka njëra shumë komunikuse, cilën mëndaj që i komu përshtatët me gjithë njëri. Shkove Erz. Kumër. Njëtën Gjakov. Pëmdo këtë jetë o filit qike. Kam të drejta. Po. Po. Pëlqen. Pëlqen. Erza, më qenë më pa bo për vetë i shumë. Tash kam jetë veç edhe Erza, mi
pas ato ndjenja për ty dhe nështë ta me pas takimet e tjera. Që, unë ndjenja, qëtu të mdoja nuk kom, po unë pëlqen shumë si... Po tash në në këmina me pas ndjenja të mdoja, normal që është fillimi. Po unë pëlqen shumë si qik edhe unë e kom një të keqe, se këtë këqia të... Një të keqe kom shumë të mirë. Po, një të keqe kom shumë të mirë që jap shumë dashni edhe doke që dashuron ashtu edhe nuk e di. Ani, s'ka desh më dashu. Nuk është mirë me vujtë mas në ti dashnisë. Qaj është. Kthejmë në studio, për sot e kryme dhe falendrojmë shumë sponsorin liçeni i Dugagjinit në Radonish, si dhe Flutra Lounge, këtu shisha bari në qendër të Gjakovës. Falendrojmë shumë për mikpritjen edhe për sponsorizimin edhe javën e kalume të takimit e parë, po edhe të këti takimi edhe vazhdojmë analizat e pjesmarzve aty se në kalzojnë qka po linda, po qka veshka lindë në mes të qiftit në fjallit.